Segundo ruar jemi në emisionin për bollë ditore në teleglafi.com, në lidhje të drejtë për drejtë në platformën Skype, jemi me kryetarin e komunës së Gjilanit, në kryetarin e lidhjes demokratike të Kosovës, zotin Lutfi Aziri. Zotin Aziri, mirë se po takohemi sërish bashkë. Falenderit Meti, falenderit ju Telegrafit dhe besoj shumë që kjo situatë pandemie përveç komunikimit me Skype na mundësinë që të sharohemi dhe të bisedojmë edhe për probleme të tjera. Absolutisht, Komuna Gjilanit edhe ju si kryetari saj jeni njëri prej kryetarëve të parë të Kosovës së bashku me Shpend Ahmetin në Prishtinë që keni marrë iniciativë sa i përket parandalimit COVID-19. Sot, dy muaj pas, zote Aziri, kur aka shumë numri ka fillu prej djefat, mirësisht në ashta me ratë, të shojmë në ditët e ashme, cila është gjendja në komunën e Gjilanit me të prekur nga virusi COVID-19? A është situata në kontrol, aka shumë? Faleminderit, në fakto, sot dy muaj që Gjilani ka fillu në shkollën e partë të emergjencave për mes drejtorisë për shëndetësi, thirru në qarkurën e Institutit Kombëtar Shëndetit Publik që zoti Naser Ramadan e ka lëshu për komuna. Në emergjencën civile shkollës parë ne kemi vepru në nivel të drejtorisë. Me 13 mars, unë kam aktivizu shkollën e dytë emergjencave civile kundër smundjeve infektive me COVID-19 dhe jemi në ditën e 42 që po e menaxhojmë realisht procesin e parandalimit për hapjes jashtë burimeve ta shu i kemi. Gjithsej në Gjilan ka qenë 29 raste të infektuara, prej cilave një rast ka humbë jetën, patkecisht, një bashkëtare joni, 70 vjeqar, po që ka pas probleme tjera shëndetësore, përveç infekcionet me COVID, i kemi 20 të shëruar plëtsisht, dhe trajtuon se të shëruar, dhe 4 janë në klinikën infektive në Prishtinë, të tjerët janë në vetë izolim. Po flasmi për 9 raste që jemi kë e menaxhojmë tash dhe besojmë shumë që në Gjilan ka fillu countdown i gjithve lëdhet mbylljes burimeve të infekcionit. Tashmë vrapqiqe si burimi infekcionit është mbyllën plotësisht, zhegra në karantin është largu edhe burimi infekcionit edhe karantina, po menaxhojmë raste individuale që janë të njohura për ne, dijen sakt burimin infekcionit, marja infekcionit, për hapja e mundshme e infekcionit, dhe falë mantel bardhëve, uniformave të bardha që po quhen tash, edhe uniformave të kaltëta, policisë shtetit, emergjencave civile dhe institucioneve tjera që kanë reagu dhe kanë reagu në dy shkollë, shkolla para komunale, por duke morë veprime preventive, ne kemi reagu dhe nivelli regional. Bashkëpunimi, koordinimi, ndarja punëve, ndarja të mirave me kryetarët e Anamurovës, me 7 komunat Anamurovës dhe me kryetarët e sektorit lindje, që përfshin 200 mëla, Ferizaj, Gjilan, ne kemë vënu shumë me parandalu për hapjen e infekcioneve prej komunës të komunë, prej fshatit në fshat, prej lagjës në lagje, sepse kjo është problemi kryesor. Kush ka mund me imaginu që prej Wuhan, si qendrë e parë infekcionit, vjen virusi në vrapqit Gjilanit, që është vendbanim i vogël, por që bardja e infekcionit është e natyres tillë dhe karakteri smundjes e nxitëse është jashtëzakonisht i panjohur për ne. Absolutisht me shpresën që numri në komunën e Gjilanit dhe Anamurov të bie, shpresojmë që kjo të ndodhë në nivel Kosovës, sepse pasojat, jo vetëm në Kosovë, ekonomike pastaj do t'jenë përveç këtyre shëndetësore, shpresojmë që mos ketë viktime ma shumë, por pasojat do t'jenë ekonomike prej asoj që po quhet një tsunami ekonomik, ekspertët të ndryshëm në Kosovë edhe botë. Cila është gjendja ekonomike pas pandemisë në Gjilan? Po besoj që shumë biznese kanë probleme të mbjetuarit, funksionuarit, a do tjetë kjo njoni për probleme dhe si, qëfar pjani me ndoni që duhet të kjetë në të armën, zote Aziri, që paka shumë vendet e punës të ruen, të mos ketë kolaps ekonomik? Faleminderit, tash jam javën e dytë në Gjilan, që kam mandatu pakon ekonomike për letësim biznesit lokal.
Lirimi e gjitha obligimeve ndaj taksave dhe tarifave komunale, deri nivelin zero. Lirimi e gjitha qirave, prunave për aktivitet ekonomik dhe për banim, gjithë njerëzve në Komunë Gjilanit për 6 deri në 12 muaj, varësisht me kategorisë. Pas bisedës që kom pas me ambasadorën e BE-s, zonjën Apostolova, kam kërku që tre drejtorë të funksionojnë në Gjilan, drejtori për zhvillim ekonomik, drejtori për urbanizëm dhe ambient, dhe drejtori për infrastrukturë dhe shërbime, në kujdes të veçantë në fillu pakon e masave për sanimin e pasojave në ekonomi nga COVID-19. Sepse pandemija ka godit jashtëzakonisht shumë shërbime. Gjitha shërbimet kanë ra. Praktikisht kartela sociale është rrit, mënyrë enorme, ndalja investimeve, edhe private, edhe publike, ka godit jashtëzakonisht shumë ekonominë e Komunës Gjilanit, për cilën ne kemi kërku që Ministra e Ekonomisë me fillu, me leju gradualisht punën, jo vetëm ndërtim të ulët edhe në prodhim, po edhe ndërtim të lartë, sepse masa që kam neve na lecon, por pasojat jemi të analizu, ne do të jemi në ditën e parë, në ditën një të periudës post-pandemike, dhe gatshëm me vlerësim të pasojave dhe ndikimit e COVID dhe pandemisë në ekonominë e Gjilanit, të përfshi edhe remitentat. Ne jemi komunë që i kemi 42% popullatës që jetojnë në Zvicër dhe në Evropë, Gjermani, Austri dhe shumë pak në Amerikë. 42% është një Gjilan i tonë që jetojnë në Evropë dhe lidhja atyre me vendlindjen edhe në investime, që do mësë shërbime. Edhe në mirëqenjen sociale në familje, ka qenë jashtëzakonisht blerës i paqes sociale, garantues i paqes sociale. Për shkak të audiencës online edhe me Skype, faleminderit sa i përket pjesës parë për gjendjen pandemisë, sepse kjo është mbi të gjitha interes i qytetarëve të Komunës Gjilanit edhe i Kosovës, aspekti i shëndetit, aspekti njerëzor, edhe kalimi kësaj gjendje dhe kthimi në normalitet sa më shpejt. Ndalim me të dy tri pyetjet politike, zotri Haziri, si një kryetar i LDK-s, njëri prej njerëzve që ka qenë pjesë të gjitha proceseve brenda LDK-s, a shton që kjo javë do të jetë vendimtare sa i përket asaj që presidenti tha që mund t'ua kaloj mandatin lidhjes demokratike të Kosovës. A ka diçka konkrete sa i përket përveç vendimit Këshillit të Përgjithshëm që po një koalicionit të mundshëm me AK-n, Nismën, AKR-n dhe minoritetet? A ka diçka konkrete, lëvizje që i bjen emra, marrveshje, finalizim me partnerët e mundshëm nesër, apo është ende në fazën e diskutimeve edhe jo diçka reale? Është në, me thonë drejtën, është në fazën e hershme. Kretë kjo proces përveç mandatit politikë si që përmendit ju që Këshilli i Përgjithshëm dhe organet e LDK-s ja kanë delegu kryetarit e LDK-s i cili ka autorizime me ndërtu një shumicë të re parlamentare në frymën kushtetuese. Mos harroj, tani vizoj vazhdimisht frymën kushtetuese, rrugën kushtetuese, dhe mjetët kushtetuese në ndërtimin e shumicës së re parlamentare në Kosovë. Jashtë kësaj, LDK-ja dhe Isa Mustafa nuk punon dhe nuk merr pjesë në asnjë lloj procesi. Ne po presim që këtë zbardhet. Juristat janë të ndarë, mendimet e ekspertëve kushtetuese Kosovë janë ndarë. Po flasim për provizione, për nene dhe për qartësi kushtetuese, por nuk kemi qëndrim ndonjë. Kam betë si pas vendimit tim vetëm gjykata kushtetuese si organ me dhonë mundësi edhe me dhonë zbarë dhe kretë se rrugë se si do ndërtojtë shumica e re. Në kretë situatë dhe këja nuk ka përmend emna, sepse nuk është bisedu për asë në emën, nuk është bisedu për asë një parti specifike, përveç që është mandatu, pse ne po thëmë bashkëdimisht AK, Nisma, AKR-ja, partitë e minoriteteve, jësërve
dhe partit e vogla që mund t'jen dhe për te partive, dhe këja ka me punu një format të teknokratës qeveris, jo pa profil politik në atër shumë, por LDK-ja ka kapacitete, ka besim politik për te vetë vetës, për te partive me gjithë emna dhe njerë që mund t'i kontribuojnë proceseve trona politike. Jo vetëm pandemija se i menagjem, cila ka nevoj për solidaritet ma, mbi gjitha, po edhe për men politik dhe për tru politik, për menagjem agresiv të kësaj situate, ka nevoj për ekip ekonomistash dhe të njerëzve që e rujnë shëndetin ekonomis, e ri me këmbin ekonomin nesër, edhe për, për sofrën e qytetarëve, sepse nuk e përmenda, një 1600 familje, për 1065 që kemi në kartelë sociale, ne kemi kalu në mbi 1600 familje që duhet me, me përfshi në sofrë sociale që qytetash. Kreta e që mund të temë sot është, është në ky proces është në nukleus, le themi dhe ka më zhvillu ndoshta shumë shpejt procesi politik. Mirë, ndalimet e dy çështje që po adresohen në, në publik. E para ka të bëjë që Partia Demokratike e Kosovës, zoti Veseli, edhe të gjithë struktura PDK-s kanë thënë që nuk do të jenë në një qeveri tjetër të re, qoftë ajo dhëshë nga LDK apo dikush tjetër. Domethënë PDK-ja nuk do të jetë pjesë e qeverisë së re që mund ta formojë nesër kushtimisht pas gjykatës LDK-ja. Por me numrat ekzistuese pa PDK-n edhe pa deputetët e listës serbe, ju nuk i keni numrat realisht. A do të jetë edhe a do të vore qeveria e ardhshme e udhëheqën nga LDK nga votat e listës serbe që i vjen 10 deputet, nëse PDK-ja nuk është pjesë e saj, sepse nuk ka numrat, vetë vendosja dhe është në anën tjetër, ndërkohë që të gjitha këto partit janë këta numrat që janë, zotë Jaziri, në kumë. Atëherë, më lëni ta shpjegoj, e para, LDK-ja edhe PDK-ja nuk kanë bashkëpunim politiko-partijak. Prej momentit që ata kanë bashkëvepru me opozitën e atëhershme me rëzu në mos besim qeverinë e Isa Mustafës. Ne nuk kemi ndryshu të qëndrim saj për këtë tip bashkëpunimit. Niveli bashkëpunimit është zero, fatë mirësisht apo fatë keqësisht, barësisht që shë lexojnë qytetarët, por politika ka degradu këtë raport për fojën e tyre. Ata kanë rënë urat bashkëpunimit dhe ata le ta bartin këtë konsekuencë politike. Deklarimi i liderit për të kës për formatën e ri qeverisë është i priton, por i ka pri procesit të e dit që nuk ka partner, sepse ai nuk do tjetë i ftu me mërë pjesë, në asë një qeverisë që LDK-ja e merë për siper, apo nëse ata e morë një mandat, LDK-ja nuk i shkon në qeverisë e PDK-së. Okay. Kjo është e qartë si kristali. Sa i përket të pjesës tjetër, unë favorizoj një shumit të politike shqiptare në kuvend, gjithmonë, pa kushtume politikisht, lista sërbe, si në rastin e qeverisës vetë vendosjes me LDK-n, do të ketë rol kushtetus dhe pjesëmarrje kushtetuse të garantume në formulën dhe në formatin që e kanë sot. Po. Dhe kjo përfshin edhe partitë e minoriteteve tjera që boshnjakët, turqit, romët, ashkalit, egjiptianët, nuk janë ma pak të rëndësishëm. Për kundrazi, edhe ata pjesëmarrje kushtetuse e kanë të garantume, unë besoj që politikisht, LDK-ja është partia vetme e cila nuk ka probleme bashkëpunu me të gjithë. Përveç me PDK-n, përshka këtë arsyve që përmenda, dhe ata kanë një besim, gjitha partit politike, në formën e bashkimit dhe bashkëpunimit në një format politik me LDK-n, në besim dhe në mirë besim, mas pare. Sepse fundja mos harroni që pa mundësia që qeveria VV LDK me përballu sfidën politike, sidomos të dialogut, erdhi edhe në mungesë të besimit mes partnerëve. Nuk u përballu dhe nuk u arrit më ndërtu besim më i madh. Praktikisht mos besimi që ka ekzistuar në mes të këtyre dy partive e sundoi arsyen
Erëzoj racionalitetin politik, erëzoj çdo mundësi që besimi delë, besimi politik, dhe bëhat leva jonë, bëhat instrumenti jonë i bashkëpunimit. Jo vetëm marrëveshja politike, apo parimet e marrëveshjes qeverisë që ne kemi dakordu dhe kemi nënshkru dhe kemi akomodu edhe interesat politik. Por ky mos besim mbisudnoj, mbizotëroj dhe rënoj këtë koalicion heret në fillimin e saj, dhe nuk dha mundësi më shumë. Po, du me fol pak për këtë aspektin, dy pyetjet e fundit, zotëri Azire. Do më thonë, nëse janë votat e PDK-s, pa votat e deputetëve të listës serbe, ju si koalicioni keni 56 deputet, 56 vota, që i vjen duhet dikon, ose të varet qeveria me votat të listës serbe, ose nga PDK-ja. Kjo është çështja që po shtrohet. Shumica e re parlamentare pritet të ketë 67 deri 70 deputetë në shteti. Me listën serbe brenda. Po lista serbe në raport politik do ta ketë rolin e njëjtë, sikur që ka pas koalicionin LDK vetë vendosje. Kjo vetëm fillim. Unë po parajykoj ndoshta rol, por LDK-ja pritet me anjoft rolin e njëjtë që e ka pas në koalicionin LDK-vet vendosje. Praktikisht, pjesëmarrja kushtetuese në një organ të ri, në një shumicë të re të qeverisë, e listës serbe e bën atë të pranueshme dhe krijon mundësi në shumicës re në kuvend Republikës. Po. E kam të qartë. E fundit, ju përmend disa emra, ju përmend disa çështje that qeveri me edhe me teknokrat me background politik absolutisht. Ka 2-3 emra, ju kam dëgju duke thonë që Isa Mustafa është njëri prej kandidatëve ma serios për kryeministër, por kjo varet nga zoti Mustafa se a do të jetë kandidat i LDK-s. Jam përmend emra zoti Aziri, a mundet zoti Aziri, apo dikush tjetër me qenë kandidat, ka diçka konkrete, sepse nëse kjo punë ndodh shumë shpejt. Në më thonë, nuk është çështje që do të ndodhë brenda një viti, po do të ndodhë brenda një jave. Kështu që gjithçka është e shpejtë, po mendoj. Po, në kulturën tonë politike ekziston në mënyra vendimarrjes tashmë e njohur, edhe pse shumica LDK-n interpretojnë ndryshe në mënyrën se si ne vendosemi. Ne përderisa nuk kemi proces të hapun, të definuar dhe të zbardhur politikisht, nuk përmendim emra dhe nuk diskutojmë për emra. Sipas detyrës zyrtare, sipas profilit politik dhe sipas besimit, Isa Mustafa është i padiskutueshëm. Ai mund ta merr besimin, mund të ndërton konsensus, mund të ndërton partinë e LDK-s besim edhe të partnerët e arshëm, edhe mund të ndërtoj besim edhe të opozita e arshme e re. Sepse ajo që po prit Kosova me përballo, jo vetëm agjendën politike, por veçanti agjenda ekonomike, që pritet edhe ky zhvillim që në Kosovë të ndodhë, ka nevoj për një profil të ekonomistit edhe të ekspertit që lidhet me Isa Mustafën si autoritet. Por është në vlerësimin e ti, dhe nëse e lexojmë drejt, dy rastet e fundit, mbështetja dhe ndërtimi konsensusit për Vjosa Osmanin, dhe ndërtimi dhe kandidimi për Abdullah Hutin, tregon qartë që Isa Mustafa nuk e ka interes kandidimin e ti, sepse edhe natyra e ti prej politikani, edhe gjendja e ti shëndetësore në këtë dy rastet dalën. Në rastën Abdullah Hutit nuk ka pasën probleme shëndetësore që e ka tërheqë emrin e ti nga kandidatura, por në rastin, në temi të rastin, Vjosa Osmanit ka pas rrethonë rënduese shëndetin e ti. Por politikisht ka qenë i gatshëm. Edhe edhe atëherë më kandidu. Tash i mbetet në autoritetin e ti me vlerësu, a do të ndërton formatin e emrit për te i ti, në një emën të tretë dhe të themi, i cili e merë besimin konsensuar në të kësë. Sepse ne kemi punu prapë një konsensus në branshëm. Edhe një emën i cili pranohet edhe nga partnerët, dhe një emën i cili rezaton pozitivitet edhe të opozita arshme. Dërsa një rrethon e re që nuk duhet më harru gjithmonë është, LDK-ja e ka një pozitë kushtetuese që është e ushtruar, është pozita kryetare e kuvendit.
Jos osmoni e ka besimin e partnerëve të koalicionit që edhe sot përkundër se qeveria ka humbur besimin, ajo mbetet kryetare kuvendit në besim dhe vendi i saj nuk mund të cenohet në rrethonat e reja politike. Na mbetet neve me përballu nuk ka asnjë arsye më të cenuar pozita e kushtetuese sepse kuvendi dhe detyra e kryetarës kuvendit është për të një parti e për të një koalicion në momentin që zgjidhet. Përfaqësuesit e DKs në kryesinë e kuvendit është Kujtim Shala. Ndërsa përfaqësuesit e DKs në parlament është Arben Gashi si kryetari i kuvendit. Këto pozita tashmë ne i kemi në funksion, duhet më me hyrë në një format të qeverisjes që duhet me qenë i njëjtë për çdo parti politike, besoj. Faleminderit shumë për kohën, për shkak të mundësisë që jemi online edhe punëve që keni me tema si pandemia në digjinas, për marrë kohë më shumë, ka pyetje më shumë politike, por e besoj që do të kemi mundësi shpejt herën tjetër. Faleminderit shumë zoti Azire. Faleminderit shumë, e uroj një ditë të qetë dhe pa rastë të reja. Faleminderit. Rënë në shpejt. Rënë në shpejt, po. Faleminderit. Faleminderit shumë, mirë po.